Nga sot këta 4 heronj u përjetësuan përgjithmonë. Në 24 vjetorin e qlirimit të PES, në parkun Karagaq u përuruan shtatorët e heronjëve të Kosovës. Bekim Berisha, Skënder Çeku, Gjemail Fetahaj dhe Agim Çelaj. Për guximin e trimërinë e tyre, ka fjalë të mëdha kryetari i këtij qyteti Gazmend Muaxhiri. Do të jenë burim i frymëzimit për gjeneratat e ardhshme, për gjithë ata që trashëgojnë këtë qytet dhe Republikën tonë, Republikën e Kosovës. Heroizmin e tyre e vlerëson lart edhe ministri i mbrojtjes Armand Mihaj. Lavdi çdo dëshmori, përkësime për familjarët, për gjithë pejen, për gjithë kombi shqiptar, se gjithë këta nuk kanë ra vetëm për Kosovë, po kanë ra për gjithë troje shqiptare. Ndërkohë ditën kur peja u çlirua, 24 vjet më parë, e kujton shumë mirë ish komandanti i zonës operative të Dugagjinit. Nuk ishte i lehtë 16 qershori 1999. Unë me ushtarët e mi e gjetëm në qytet shkatërum e në tentim të ndahen dy pjesë. Agim Çelaj, Bekim Berisha, Abeja, Skënder Çeku dhe Gjemail Fetaha janë vrarë nga forcat sërbe.